Faleminderit, kthehemi në studio, ndërkohë nuk e di nëse regjia ka mundësuar lidhjen, po e kemi. Ina, mi mbrëma. Mi mbrëma, faleminderit për ftesën. Urime për zgjedhjen deputete. Faleminderit. Është një vlerë përtej bindjeve politike apo asaj që çdo njeri mund të votoj, mund të ketë bindje politike, po është një vlerë për faktin që një person si ju, Ina, përfaqëson jo vetëm gruan, por edhe një intelektuale, një pedagoge, po edhe një aktiviste të skalonit të parë, po themi të politikës, të paktën në 3-4 vitet e fundit ke qenë shumë aktive në politikën e opozitës dhe është me të vërtet një vlerë në parlament jeni ju deputete. E vlerësoj shumë, sidomos kur vjen nga një gazetar kalibri si puna juaj, e cili i ndjek dhe i analizon ngjarjet politike të tranzicionit në këto 30 vite dhe ndaj jam e nderuar kur vjen nga ju kjo gjë. Ina, ky ishte një shërbet i panevojshëm për mua, po do të bëj një pyetje të tillë. Si ishte gruaja në këto zgjedhje? Ne kemi diskutuar në pjesën e parë të emisionit në dy pjesë në fakt që të gjitha zonjat e nderuara që kam këtu, domethënë kanë qenë shprehen se kanë qenë në kushte të pabarabarta, edhe në raport me partitë, po edhe brenda partive. Ju vetë se keni qenë në një zonë dhe një qark shumë interesant dhe gara tje ka qenë shumë e fortë në Vlorë dhe në zonën tuaj në Sarandë. Si jeni ndjerë gjatë fushatës elektorale dhe sigurisht edhe me votimin? Unë personalisht nuk kam ndjerë ndonjë diskriminim apo pabarazi që lidhet me gjinin. Si kandidate për deputete në qarkun Vlorë, unë mbuloja këzazët e bashkive Sarandë, Finishtë dhe Konispol, që më ishin ndarë si përgjegjësi politike për të zhvilluar fushatën nga Partia Demokratike. Dhe vërtet, atje kemi zhvilluar një fushatë model, një fushatë qytetare, një fushatë me grupet e interesit, duke prezentuar programin e Partisë Demokratike, sepse ne ishim një forcë politike që hynim në këto zgjedhje me një program të detajuar për çdo grup interesi, për çdo grup mosh, dhe ti ndjeheshe mirë kur kishe çfarë t'i ofroje qytetarve, kishe mundësi që t'i jepje zgjidhje për jetën e tyre. Dhe fushata, pavarësisht atyre që ndodhen dy javët e fundit, sidomos nga krau tjetër, edhe të gjithë tentativave dhe arritën pasaj që të deformonin edhe rezultatin zgjedhor, ne aty bëm një fushat qytetare dhe nuk u intimiduam. Unë personalisht, për shumë, nuk kam dirë ndo një kompleks të të qënurit të femër, sa herë që jam dashur të përbalesha me njerës si intimidonin votusit apo me dritus të policisë shantazhonin votusit tesh në bashkinë e Finishit, teksa i tregoja vendin, po them, dhe teksa merja pozicionin që më takonte në mbrojtje të votusve, por në mbrojtje të çdo qytetare. Ashtu edhe brenda partisë, ne kishim ndarë zonat edhe brenda qarkut dhe gjithë se cili kandidat kishte përgjegjësi politike për zonën brenda qarkut ku kandidonte dhe nuk kishim ndonjë asë bivendose, asë një loj konflikti apo të ndjerë të pabarabart apo të diskriminuar. Unë kam pasur po ashtu dhe një mbështetje të madhe, po them, mediatike, sepse aktivitetet kishin interes, jepeshin nga mediat në Tiran, jepeshin nga portalet, dhe nuk besoj se, edhe më thënë, ka lidhje me pjesën e gjinis, por edhe me pjesën që marrëdhënia ime më përpashme, apo fakti që jam edhe zëdhënëse e Partisë Demokratike, ndoshta ka lehtësuar këtë pjesën e komunikimit mediatik. Mendoj se femra në përgjithësi në gjitha krahët, edhe zonjat të nderuara që ju keni në studio që gjerë rastin të përshëndes, kanë qënë faktor që tonet e kësaj fushatet jenë pak më të ulta në zonat ku ato të garonin, duke e bërë opozicion apo duke e mbrojtur qeverin, me fakte dhe argumenta, si pas të dyja palve atë që palët besojnë,
por pa arritur në ofensa personale, në fyerje familjare, në gjëra që lidhen me fëmijët, apo gjë që tek komunikimi politik i meshkujve ka ndodhur edhe në këtë fushatë si në shumë fushata të tjera. Ina, një nga momentet më të rëndësishme të ditës votimit, po sidomos të numërimit, ose ajo që do mbahet mend nga zgjedhjet e 25 prillit, është një 3 sekondësh video që ju jeni përqafuar me Anila Dene, me kundështarën tuaj politike. Një akt qytetarie që jo ishe ben, jo vetëm këtyre zgjedhjeve, por në këto 30 vjet, pra në të 10-ta zgjedhjet parlamentare të këtyre 30 viteve, nuk ka ndodhur ndonjëherë. Dhe është një akt që është përshëndetur masivisht në Shqipëri. Çfarë ndodhi në atë moment? Mund t'i jepni pak më shumë detaje? Çështë e drejta, neve mbaruam numrimin e kutive në lidhje me subjektet politike, pra pjesën e parë, pa bërë numrimin e kandidatëve. Ne mbaronim pak më herët se sa mbarohe, vazhdon të numrohe Tirana, Durrës, më dhe në vazhdon të procesi i numrimit. Të dyja palët, si ne, si Partia Socialiste, besoj se dyja palët në ato moment e shpresonim tek rezultati fitus i zgjedhjeve, ne mbaruam atje, mbaruam në mënyrë të qetë, në fakt nuk patëm konflikte numërusit me njëri tjetrin apo me neve si kandidat në gjatë procesit të numërimit, dhe kur mbaruam, zonja Dena ishte në cepin tjetër, unë isha në cepin tjetër bashkë me skuadrën, unë po përgëzoja skuadrën për punën, se ne kishim arritur një rezultat historik në fakt në bashkim e Sarandës, dhe është nga të vetmet, sepse po thuaj se kudo ka një rritje të Partisë Demokratike, po ka një rritje të Partisë Socialiste. Tek ne nuk ishte një rritje të Partisë Socialiste nga 2017, apo kështë një rënje. Dhe ne kishim marrë votat më shumë se ata dhe më shumë se që kishim marrë ndo një herë në zgjedhje. Dhe në atë moment, zonja Dena kur mbaron, afrohet që të më takoj e të më përqafoj, dhe pa tjetër që dhe unë në takova e përqafova pak sekonda normalisht, dhe kajt, nuk pati asë në një përgëzim, asë në një komunikim, sepse ishte një moment shumë spontan, një moment... Ishte, du më thënë, diçka që lindi, ndoshta, nga na ime ishte spontane, nuk është as ishte i programuar, as ishte i skisur. Kledina, ke diçka për këtë moment? Në fakt, kjo më bënd të mendoj se po e digjoja zonjë Zhupa. Dhe politika dhe përfajsimi i grave është e drejt që i zbut pak tonet dhe nuk ka këtë brutalitetin dhe forcin e meshkujve, dhe gjesti që është bërë midis dy zonjave, zuri vëndin e vetë në media dhe është për të përgëzuar. U bë virale? A i 3 sekundës? 3 sekundës? Dhe kjo më bënd të mendoj dhe mua, sepse si figurërin politik shpesh mu drejton dhe më thënë, po i shumë e brisht, po ke marrë një hapë shumë të madhë, je dhe vajzë. Dhe duke si kur po i hyje malit në këmbë dhe... Ja pra, Ina Zhupa, se edhe Ina kryoj përvojnë e saj, këshu ka njësë për vajzë, këshu i ka thënë dhe Ina se fillim, po Ina e rriti profilin vetë. E para Ina të përgëzoj shumë dhe të uroj shumë suksese, se je një nga deputetet e devotshme që do përfaqësosh një zonë shumë të bukur, si që është Saranda, dhe me një vlerë qytetarie, por edhe me forcën e fjallës, po që nuk e thonë si që thonë vlonjatët, që thonë me atë pjesën që e kanë këtu në kraharor, ata janë më të moderuar, por janë shumë më unik dhe janë shumë të konsoliduar. E dyta, të përgëzoj dhe për një arsye tjetër, se e more këtë support apo këtë sfit pak më vonë se të tjerët. Ishe ndarë në një pozicion tjetër dhe papritur për nevoja emergjente, shkove aty dhe për këtë është përgëzim shumë i madhe dhe për faktin që keni ardhur në mënyrën graduale në rritjen e figurës e politikanes. Shumë e drejtë. Keni artikulim shumë të mirë dhe për te artikulimit keni dhe argument të një programi. Pyetja që dua të bëj është kjo. Me qënëse mua më ngeli në tentativ programi im dhe do doja shumë që të loboja, sepse unë nuk e mendoj që e mbarova punën këtu. Gara është për te asaj qëfar neve u përshtatëm, por programet dhe vizionet tona janë që përbën një kazus më të madhe dhe unë dua që nga dekalogu të dalim të gjitha si që jemi me një iniciativë. Kur isha në fushatën elektorale, bëra një marveshje me shoqërinë civile
për mosën se kisha se fatkeqësisht e zuri Covidi, për arsyen e çuarjes në parlament, e kisha hartuar përpara se ne të ikrim nga parlamenti projekt ligjin për moshën e tretë. Dhe kisha premtuar që nëse brenda 2 viteve nuk do ta kaloja, atëherë unë do dorëhiqesha dhe le të vinte i radhës për ta vazhduar këtë gjë. Tani unë të bëj një kërkesë oferte. A do bëhesh zëdhënësja jonë që së bashku me ju dhe së bashku me zonjat që janë zgjedhur aty, pse jo dhe me zonjën Denaj, që është drejt për së drejti ke Ministria e Financave, të realizojmë këtë premtim që në fakt nuk është në orës, po që vjen nga shoqëria civile, po që kemi një domosdoshmëri dhe një nevojë që të çojmë në parlament dhe brenda 2 viteve të para të aprovohet ligji për moshën e tretë? Si për moshën e tretë? Ligji integral për moshën, s'ka mosha e tretë ligj. Mosha e tretë, kur të dalësh lëndit ti në pension bashkë me mua, nuk kemi ligje, kemi vetëm disa vendimari që bën qeveria, po me një status për integrimin moshor, ku të moshuari duhet të jetojnë me dignitet dhe duhet të jenë qenie integrale në shoqëri. Përgjigje Inës. Po, Ina? Në ratë të parë të falenderoj shumë për fjallën dhe për vlerësimin, është gjithmonë knajsi. Çështë e drejta ju kam djekur edhe kur ju ishit në parlament. Pa tjetër, unë shpresoj njerë dhe besoj fort që ende do të ndrohen balancat politike dhe ende ka shpresë që ndryshimi do të vijë në parlament, nuk do të jemi thjesht si deputet të opozitës, por do t'jemi si deputet që do të cilin ndryshimin, si deputet të një majorantë që kanë kërkuar dhe kanë votuar shqiptarët. Me gjitha atë në të gjitha rastet, unë të premtoj dhe jo vetëm do të mbaj premtimin, por dhe do të bëj gjithçka që është e mundur për moshat e treta. Ajo që unë vërtet e kam shumë për zemër edhe përveç kësaj pjesës që ja u premtoj me shumë sinceritet, është kauzat edhe ligjet edhe rregullimi ligjor që lidhet me fëmijët. Ndoshta mosha e tretë dhe fëmijët kanë edhe ca ngjashmërimi me njëri tjetrin, sepse janë shumë larg si grup mosha, por se të dyja kanë nevojë për një mbrojtje speciale, ka nevojë për një kujdes special, ndoshta nuk janë aq të zotët, po them në thonjza, për të mbrojtur të drejtat e tyre dhe për të kërkuar më shumë nga shteti, kështu që pa tjetër që do tjetë detyra ime dhe do tjetë një angazhim personal që bashkë me sugjerimet që ju keni lënë atje, me sugjerimet e shoqërisë civile, të advokoj për këto, sidomos për këto dy grup mosha, për fëmijët, por edhe për moshën e tretë, si që sugjeroni ju me drejtë. Në Shqipëri ka jashtëzakonisht shumë probleme, ka që sigurisht shumica vinë nga varfëria, dhe shumica vinë nga pamundësit e familjeve shqiptare për të pasur një gjendje të mirë ekonomike, apo për të pasur pensione që japin dignitet, apo për të pasur mundësi që të rrisin fëmijët me kushte të mira ekonomike në mënyrë të tillë që të plotësojnë nevoja, nuk po them të plotësojnë tekat, por të plotësojnë sa më mirë nevojat në mirëritjen e një fëmijë, duke filluar që nga ushimi, nga veshjet, nga mënyra se si i ofron një shkollim apo një diçka pas shkollës. Dhe mendoj që politika duhet të bëj shumë për të arritur që të shërbej qytetarëve, për të arritur që të advokoj për qytetarët dhe që të përdoret mandatet që ne marrim nga qytetarët për qytetarët. Dhe jo të përdoret mandatet që japin qytetarët për interesat tjera apo edhe po se përdore fare thjesht të mbash si një vënd pune që të jep një rogë në parlament. Mua kjo është e papranueshme, është të tallesh me njerëzit, është ta keq përdorësh besimin e tyre dhe unë nuk do të jem asesi në atë lloj kategori politikanës, sepse kam hyrë për të bërë ndryshim dhe për të lënë një emër të mirë dhe për të dhënë një produkt. Këtë do ta shikojmë, Ina, në provje, në 4 vjetje në provë, do ta shikojmë këtë.
Do ta shikojmë se në opozitë ke shlëqyer, tani aty është prova jote. Moza ka diçka. Po. Ina, përshëndetje dhe urime edhe nga unë. Atëherë, faleminderit shumë. Edhe për kolegët që jemi këtu, edhe për kuriozitet landit, unë me Inën dhe disa kolegë tjerë kemi qenë në Berlin në një tur studimor, mund ta them, në CSU, edhe aty kemi takuar shumë deputet, dihet sistemi që kanë ato, edhe ato kanë një listë që futet nga partia, Merkel i ka kontingentin e vetë deputetve që fut, dhe pjesa kryesore janë ata që dalin nga me votat e drejt për drejta në zonë. Një nga deputetet që kemi takuar atëherë dhe nena ka bërë përshtypje, kemi ndarë edhe me Inën, kishte 7 mandate që zgjidhej. Dhe burr. Jo, burr, po. 7 mandate, pra 24 vjet që ishte deputet, dhe unë e pyeta që çfar të bën që të kesh marë, si ka mundësi. Dhe përgjigja ishte kaq e thjeshtë. Unë di kush lind, kush vdes, kush martohet, sa ndeshje luhe në zonën time. Imagjino, kantoni ku ai dilte deputetit. Sa koncerte i jepen, mëftojnë, do më thonë lidhjet me bazën. Dhe unë prandaj ndesha ta sjell tani në vëmendje dhe t'jap nga eksperienca ime Inës, si deputete e Tropojës, pra unë kam përfaqësuar skajnë më verior të Shqipërisë në parlament dhe në 2017, dhe Ina do përfaqësoj skajnë më jugor të Shqipërisë. Të siguroj që do nëse je prezent të kata banorë që të kanë votuar, jo si që bëjnë rëndom deputete që rinë Tiranë dhe nuk shkojnë në zona, ti dëgjosh, ti përcjellësh hallet e tyre, atëherë ti do garantosh edhe mbështetje mandatet të tjera. Unë këtë satisfakcion nuk e ndroj mas një gjë dhe tani që nuk jam deputete, kur shkojnë Tropoj dhe në pozicionin tim me projekte, marrë knajsit jashtë zakonshme nga njerëzit. Duan ti dëgjosh, ti au përcjellësh hallet e tyre, të ngresh zërin, edhe në pozit, madje zëri është shumë më potent të kërkosh për drejtat e tyre. Nësa kisha edhe një gjë tjetër. Po, pa tjetër, fakt. Edhe një... Po, pa tjetër. Me që nora e hapi, se unë nuk e kisha ndërmën, tani më erdhi një kërkes për Inën, që në fakt duhet jetë kërkes për gjitha gratë që janë pjesë vendimarse e gjitha spektreve politike, luftoni pak më shumë për të tjerat, për ato gratë që s'ja kanë dalë deri tani, që nuk janë hapur ato dyrë, që meritojnë shumë, që janë eksperte, duhet ishin në prato lista, pra të gjitha, jo vetëm forca jonë politike, gjitha forcat politike duhet të aplikojnë sistemin e meritokracisë dhe të garës tyre edhe brënda subjekteve, pra brënda forumeve të grave, të ketë një sistem hierarkik në gjitje karriere dhe përfajsimi që kur dhvi koha muajnë e fundit para zjedjeve, mos tjetë vetëm vendimarja i leadershipit, ose mos tjenë ato ta kenë si luks, t'ju dhurohet pozicionin në përlisa, po ta kenë merituar. Po, dhe jata? Urime Ina për rezultatin dhe për mandatin e deputetit dhe suksese. Është kënajsi edhe për mua që të përfajsohet Saranda dhe Qarku Vlorës nga një demokrate dhe nga një vajzë të cilën kam konsiderata. Do të thosha të njëjtën gjë që më parapriu zonja Moza, sepse Ina është një shembull i meritokracisë, realisht. Ja pra, shohim PD, ka dhe gjërat mira PD. Është shembull i meritokracisë, sepse u tha dhe më përpara që pati ato lëvizjet e veta të fundit, por të njëjtën këshill do t'jep jam, që të jetë sërish një zë dhe të jetë sërish një krah për të gjitha ato zonja dhe për gjitha ato vajza të mrekullueshme që aderojnë Partinë Demokratike prej vitesh dhe që të paktën të kenë edhe ato një mundësi të hapen dyer dhe të shprehin edhe ato gjithë dashurinë që kanë për njerëzit, për strukturat e partisë që i njohin, kur them struktura, them për gjithë demokratët e bazës që i njohin mirëfilli, dhe të paktën Ina të jetë një zë i tyre. Ina, një përgjigje për Najadën? Faleminderit shumë, Najada, faleminderit edhe Moza, se s'pata mundësi që të komunikoja. Në fakt që gjatë fushatës, për ata që kanë pas mundësi, ju keni qenë vetë angazhuar në fushatë, por flasë për publikun,
Un e kam bër fushatën me gjithmonë dhe duke dhe një prioritet grave. Jo vetëm në aktivitetet të veçanta që lidheshin me fuqizimin e gruas, me gratë profesioniste, me lidhjen demokratike të gruas, me gratë që kishin biznese, duke i lidhur me fushat ndryshme, me arsimtare, me mësuse, me mjeke, etj. Dhe gjithmonë e kam bërë si thirrje edhe ndoshta edhe në videot që ju mund t'i aksesoni edhe në Facebook, ka qenë kjo e solidaritetit dhe nevojës që ne të mbështesnim njëra tjetrën. Jemi një shumicë, gratë janë shumicë në popullsi, por nuk kanë arritur kur që të jenë shumicë në vendimarje, të jenë shumicë në politikë, të jenë shumicë në ekipe drejtuese. Edhe ne në shkencat sociale, edhe Nora besoj e di se jemi të paka shumë të një fushë, ne në shkencat sociale flasim për atë teorinë e tavanit të qelqë, që është aty mbi kokat e grave, nuk shikohet, por e bën të pamundur që të kaloj nga nivellet e specialistës, po them në një ministri të pedagogës, në një universitet të mësuses, në një gjimnaz, në drejtorin e gjimnazit, në dekanin e fakultetit, në sekretarin e përgjithshëm ministrisë, sepse është ky tavani i qelq i paragjykimeve, i ngarkesës 3-4 fishe që ka edhe shpinë, ka edhe fëmijët, ka edhe angazhimet e tjera të punës dhe prandaj kemi nevojë dhe duhet patjetër që ne të mbështesim gruan, të mbështesim njëra tjetrën, sepse i bëjmë nder shoqërisë. Nuk është se po të mbështesësh gruan i ke bërë një dëm një burri apo një fëmijë apo një zotëri të moshës tretë. Përkundrazi, duke ndihmuar një grua, ti ke ndihmuar dhe gjithë familjen, sepse ke ndihmuar në mirëqenien e atij fëmije që do të rritet nga një nën që ka më shumë mundësi, që ka më shumë pavarësi, në mirëqenien e asaj familje ku burri dhe gruaja do të jenë më të barabartë, do të kenë edhe një marrëdhënie ndryshe. Dhe besoj që edhe në parlament do ta kem këtë brenda mundësive që të jep ai lloj parlamenti dhe varet gjithmonë tash varet se sa mundësi vendimarrje ne do të kemi dhe në shpozicion do jemi në parlament, nëse do jemi si majorancë apo do jemi si opozit. Si majorancë, si do jesh o ina, se tani në Sarandë, keni marrë vesh që PD-a ka humbur apo në Sarandë keni fituar ju? Ne në Sarandë keni marrë vesh që kemi ankimuar 9 qarqe, të cilat kemi kërkuar... Ato qarqe që keni fituar ju nuk quhen ato? Jo, kemi kërkuar Shkodrën, pra kemi kërkuar dhe qarqe... Po e pra, 3 qarqe që keni fituar ju janë regull? I kemi kërkuar, jo, i kemi kërkuar Shkodrën, e kemi ankimuar, nuk është se... Edhe Shkodrën? Se nuk është regull, pa tjetër. Ina, keni humbur zgjedhjet, Ina, në dhe në mandatet 3 e fitoj Partia Socialiste, tani ndërrim rezultatin këto 30 vjetë, s'ka ndodhë njërë asë në festatin që dhjet. Ne presim, ende që të meren parasysh të gjitha, ndërkohë që ju sot do shta ishit në emisionan para, ka dalë një video tjetër se si prisheshin votat e Partisë Demokratike dhe është publikuar jo nga ne, po nga lëvizja vetëvendose. Dhe dosjet tona kanë edhe më shumë prova. Dhe brenda një shteti ligjor, ato duhen shqyrtuar dhe duhen marrë parasysh, sepse njerëzit kanë votuar për ndryshim. Po, Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë uruar Amën për fitore. Po ashtu vendet të ndryshme të Bashkimit Evropian. Tani, si e marrim në këtë? Unë personalisht nuk kam lexuar një telegram urimi të Joe Biden për Ramën, apo të Merkelit për Ramën, të autoriteteve shtetërore për Ramën si kryeministër i ri. Mbasi të certifikohen zgjedhjet finale, atëherë do të marrim pozicion për të treguar nëse çfarë do të bëjmë si opozitë apo çfarë do të bëjmë në rrugën tonë të opozitarizmit. Për ende ne kemi ankimuar, kemi prova dhe fakte, unë s'mund të dalë mbi institucion dhe s'mund të dalë këtem një diçka që nuk është e vërtet. Dhe një pyetje në këtë hapësirë, kemi edhe pak më shumë se 2 minuta dhe pasa jemi në të publicitet. Zënja Zhupa, unë shfizoj rasin të bëj një pyetje që pra të që pëndodhë në Partinë Demokratike, një piesë e antarëve të saj që ka qenë figura shumë të rëndësishme të kësaj partie kërkojnë dorëheqjen e kryetarit të Partisë Demokratike, zotit Basha. Ndërkohë, Partia Demokratike ka zgjedhjet në korrik, zgjedhjet e radhës që janë në korrik
pra i bje mbas 2 muajsh. Cili është mendimi juaj, opinioni juaj, pra të që pëndodhë Parti Demokratike? Oh, në fakt nuk ka ndonjë risi në Partinë Demokratike, janë disa zëra që të pritshme, ne i prisnim, i kanë ndodhur dhe më parë. Unë ndërkohë që them që ne kemi bërë një punë të jashtëzakonshme dhe Partia Demokratike edhe sot që ne flasim, pavarësisht do bëhet apo nuk do bëhet rinumërim apo rivotim me votat e pavlefshme etj., kemi 622.000 vota për subjektin politik Partia Demokratike dhe kemi më shumë vota se ç'kemi pasur në jo vetëm 2017, jo vetëm 2013, por edhe në 2009 kur ne fituam dhe ishim në pushtet, është e palogjikshme që ti të thuash që tu është fajtor i kësaj situate, është Lulzim Basha, ku Lulzim Basha ka rritur votat, dhe ku fajtori i vetëm, sepse ne jemi një proces i cili tregon me fakte dhe prova se si është tjetërsuar dhe është manipuluar vota nga Edi Rama, dhe ndërkohë që kërkohet që Edi Rama të mos marrë mandatin e tretë, që të ikë Edi Rama, ka dhe ca zëra që thonë që për vjedhjen që ka bërë Edi Rama të iki Lulzim Basha. Për mua këtë nuk ka sens logik dhe jo më sens politik, sepse politikisht Lulzim Basha është duke vazhduar betejën që i kanë besuar shqiptarët. Shqiptarët ati i kanë besuar ndryshimin. Shqiptarët ati i kanë besuar që të përballet me Edi Rama. Jo, ju thatë dhe... që ndryshimi 25 ishe i sigurt, po problemi e se si ishe i sigurt. Mund të jenë edhe të PS-s, por de facto ne kemi para ato vota, sepse para se të prisheshin... Najada thot janë votat e mia aty të pavleshme, thot. Votat të Najadës personale, apo votat e subjektit politik. Edhe subjektit dhe personale. Edhe subjektit dhe të mia. Edhe nuk është hera e parë që kontestohen zgjedhjet në këtë vëndina. Në këtë vënd janë kontestuar zgjedhjet 30 vjetë reshtë. Ose Beo Tiri kanë zirë raportet e veta me mangësi zdo 4 vjeqar, zdo zgjedhje që është bërë. Ky nuk quhet sukses. Edhe Rama, para 8 vitesh hapë kutitë dhe largohu, kishte motën e vetë para Kuvendit. Po, ama a i që fitoj, nuk u hapën kutitë. Pra, tash jemi në një rezultat konkret, jemi në një situatë konkrete, do ketë një mandat të tretë një qeveri që në 8 vite nuk bëri asë një gjë, do ketë përsëri kotë mos bëj asë një gjë, dhe sloganin e kishin ta s'ka ko për të ndenjur, po është koha për punë, se e dinin që kishin ndenjë 8 vite dhe përjuan punë. Ok, se do kemi publicitet. Ina, do kemi publicitet, këthejmi sërish për pak minuta. Ok, publicitet. Falenderit, jemi në pjesën e fundit të emisionit. Zënja Malaj, edhe për konkluzion, po qëfar nëzorë nga kjo, dodhën me të vërtit shumë probleme, pas kam pasur grati, pas kemi është edhe fa ju që i kemi lënë, dodhën, jo sekundar, po i kemi lënë këshu, dodhën, o fiton për dhe, o fiton për sëja, dhe groja nuk mërë edhe për mëndin që u shkrua dhe në ligjë dhe në kodë, që dodhën, ku të gjinore... Jo, se ju e shikoni në qasje maskiliste, unë të të shikoj në qasje gjinore reale. Po ta marrësh në sasi, neve rezultatin e kemi shumë të mirë. Do të thotë që numri përfshirjes e grave fituse është më i larti. 25 është 1/3. 1/3 që do të thotë kemi arritur diçka në të gjithë luftën e madhe që kemi filluar neve, e kam filluar une para që në 2002 me hartimin e ligjit, e kemi vazhduar në gjithë jashtjen tonë. Kjo është me kuota apo me vlera? Prit, për të vazhduar në analizën që ju thoni, ajo që është shumë e rëndësishme është që kësa radhe patëm edhe një lashmëri moshash, identitetesh, personalitetesh, dhe vajza lashmëri moshash,
kur thua kështu identitetesh te mosha direkt vetëm mendja te Luleta Bozë. Po pse jo? Un personazh. Po dhe, vogla. Jo, dhe ju e dini shumë mirë që ndoshta mund të kem qenë nga gratë e pakta ose nga të vetmet që kanë folur për luftën kundra seksizmit të memeve që u bën edhe për Luletën. Unë në fakt i them zonja apo teta apo si duash ti se është në moshë me ti me më dhe është në këtë lloj raporti që unë e respektoj në gjithë punën që ka bërë, edhe për Najadën që nuk lan gjë pa i thënë që nuk kishte fyerje më të madhe për një grua ku niset për gar dhe bën meme të shëmtuara, të një gjuhë të vulgut, të një gjuhë fyerse, edhe për zonjën Topalli, edhe për të gjithë zonjat që vazhdojnë dhe kanë kurajë dhe guxim, aq më tepër për vajzat e reja që asesi nuk do mendoja që ato të futeshin në këtë vorbull. Dhe gjua seksiste ishte një element tjetër i kësaj fushate. Elementi katërt që ishte shumë interesant ishte që mediat pothuajse e gjithë fushata u bë nga leadershipët. Nuk u bë nga skuadra. Skuadra dilte tek tuk, dilte në ndonjë emision, po në emision o të orientuar, ose të paguar, dhe pagesa në media ishte shumë e madhe, aq sa ti nuk e përballoje dot, ndërkohë që programi nuk u pa, dhe për shembull nisëm nga betja ime, se njeriu bën ndër analizën duke u nisur nga betja, ti tregove tre programe konkrete, hyre me tre kauza konkrete, të prekshme nga popullata, dhe ishte e pamundur që ti të e vlerësuar, pra po të them dhe njerë, maksimal, as njerës kam që në më e vlerësuar se kësa rade, aq sa njerëzit, si thaj, më deshen aq shumë, ka një, prej që zoga ka një poezit të papar, ishin, ina po, ta, po e qtensionoj pak situatën, ishin një qift që ishin, ishin ande nga Saranda qifti, që donin shumë njëri tjetrin, po nuk ishin të martuar me njëri tjetrin, mirë për qyteti i donte shumë, i donte aq shumë sa që gjithë kohën dhe rinin pa gjumë. Kur erdhi momenti që u deshën këta, atëherë qyteti filloi të thojë si ka mundësi që ndodhi kjo gjë dhe prapë qyteti bëri aq shumë zhurmë sa që i ndau këta. Dhe kur i ndau këta, në atë moment qyteti ra në gjumë dhe u gëzua. Kështu ishte dhe historia e figurave tona në të gjitha gra apo vajza të forta që realisht me mish, me shpirt, me emocion, me pozitivitet, morëm edhe ndoshta rrisje në garën që ishte e pa drejt, që ishte e pa barabart, që shpeshherë të shikonte dhe të kuptonte dhe të gjykonte, edhe të paragjykonte dhe nuk kam për të haruar. Ka qenë një foto e imja e hedhur vet nga unë në një nga momentet që po dilnim për të bërë fushat siç ndodh për të takuar qytetarët, se ishte edhe periudhë pandemie, ishte edhe vështirësi dhe atëherë më duheshin disa të rinj. Disa të rinj që dikur i kisha pasur në Zënës, pasaj u bën student dhe erdhën dhe u vetë ofruan. Dhe në një moment aty përballë kësaj me emrat e tij. Po vjen emri tani. Përballë prokurorisë të Tiranës është një është aty ke Braka, është hapur një kështu nga këto që bën brumra e gjëra. Shumë lodhur, ishte ora 11:00 aty. Po. Dhe ju them, ej, na ka shkuar mend atë anë atë zyshnora, na ka shkuar mendja për petulla. Hajde, i thash, unë shkojmë i marrim dhe i mora. Dy nga çunat nuk donin se ishin bënë dhe palestër. Edhe unë i thash, po merrni nga një petullë se do të kujtohet koha e gjyshes kur njeriu jep të petullën, se njeriu kërkon. Dhe unë këtë foto e hedh vet enkas. Po, më kujtohet. E qartë, shumë e qartë. E ke bërë në, për, e hodha atje dhe viralja ishte. Viralja meme, që meme. Ishte për te memeve do ta bënin edhe kështu vox pope, po nuk e bën pastaj, ishte që LSI-ja nga iPhone-i përfundon ke petullat. Imagjinoni çfarë fyse është të fyesh për bukën dhe pastaj të lexoje komentet e vërshimeve të atyre njerëzve që kishin frikë se po ju kapja, ju merja terenin, ishte po ç'bën më lumave, që bën petulla, po petullat nuk janë të shqiptarve dhe ca historira që un kam kuptuar në këtë fushat, do bëj librin e jetës time më të bukur për vizionin social dhe për qasjen ku nuk kuptova midis të rinjve dhe të vjetërve ku ishte ndryshimi, më shqetësoj shumë, mentaliteti. Okay, më shqetësoj, jo Landi. U kam qeshu për shumë. Jo Landi, më shqetësoj mentaliteti. Jo se, nga që të njohë. Jo që u shqetësova unë, pra të qëpartan, se unë jam si puna e
unë dhe zonjat që janë këtu bashkë me hinën atje. Jemi si puna e mjelmave që çdo gjë që na bie në krah, ato nuk na qëndrojnë në krah dhe bie në keqja. Po për te kësaj, mos harroni që unë jam 57 vjeç, kam një status ndryshe nga të tjerët, kam edukuar dhe vazhdoj të edukoj dhe imagjino kur një student i joti e lexon atë dhe e di çfarë më ka ngelur në mendje një mesazh i fundit të një studenti që më tha. Sa shumë kam bërë tha. Sa i zhgënjur jam që nuk gjeta dhe votat që kam bërë, jo i bëre ti, po që më bëre mua të ndjehem mirë. Po për një gjë po të betohem, thot për Zotin, se më kam emocion kur e them. Ti ishte frymëzimi se në leksion më bëre ndarjen midis liderit dhe udhëheqësit. Dhe të lutem, mos hiq dorë nga politika, se herën tjetër do bëj dhe më shumë nga ajo që kam bërë. Do të thot, e kupton se sa e fortë është kur ti krijon frymë dhe pa dashur në fundin e finishit tënd, ti nuk realizohesh dot për arsye të 1001 arsyeve dhe arsyeja e vetme është se dhe Amerika sot nuk e fitoi. Po, sepse dhe Amerika sot nuk e fitoi rolin e gruas së pushtetshme, ndonë se gruaja në thelbin e saj ka një pushtet të jashtëzakonshëm, prandaj ka ardhur një moment që i dua shumë gocat e reja që kanë hyrë dhe jam do jem një nga mbështetësit më të mira, nuk ka rëndësi në cilën nga forcat politike aderojnë, po të bëhen zëri i fuqishëm i mendimit think tank që ka gruaja dhe që nuk përton së thoni gjërat, por le të mos i thonë si burrat. Po të thonë me maturi, me pjekuri, sepse kërë marrë ku thuhet. Nuk është i fortë hekuri se thyet, po i fortë është llastiku që tërhiqet dhe shkon në vend. Moza, cilë është projekti juaj tashmë? Do të thonë ju nuk u bët pjesë e listave dhe nuk do jeni pjesë e parlamentit. Çfarë projekti keni? Se ju keni pasur një aktivitet shumë të gjerë me shoqatën që ketë të grave. Çfarë ke tani, do të thonë, në projektet tuaja? Landi e kam thënë edhe diku tjetër dhe realisht e kam mision timin. Atëherë kur unë dola nga parlamenti në 2017 dhe vendimi që mora për bashkë me kolegët e tjerë për të krijuar organizatën gratë në shërbim publik, mision im është që të ndihmojmë sa më shumë gra dhe vajza për të bërë ato pjesë e vendimarrjes në të gjitha nivelet, në të gjitha sferat e shërbimit publik. Nuk është vetëm parlamenti, ka pozicione edhe shoqëria civile, pushteti lokal dhe media, edhe në biznese, kudo. Media, pushtet, më shumë vendimarës, se gra, media s'ka në si vënd. Landi, gratë janë deri në nivelin specialiste dhe përgjese. Po të shikosh pastaj karriera ndalon aty, drejtoresha apo titullar institucioni janë me kokra. Ta bëjmë me kuota dhe në media, kështu që gratë, një në tre drejtor, kërredaktor të jenë gratë? Kur unë hyra dhe dola nga parlamenti, statistikisht, në 100 e sa vite shtet, qarku i kuksit isha deputetja e parë grua. Ska pas kur. Deputetja parë, e parë, dhe unë tani do luftoj që të mos jem e fundit. Sepse me këtë skenar, me këtë skem, i bie që... Ske as pasasër në këto mendeti? Ska. Kishte as në 2017, nuk do ketë as tani në 2021. Ti je vetë mja. Do ta kem si mision që të brezim... Pra gra dhe vajza ka... Kuksi, Tropoja, Krumë, gjitha të zonët ti? Atëherë, po të analizoj tani si shoqëri civile. Edhe Amerika bën analiza për ku është me çështje gjinore. Dhe ka një teori që janë tre pët, PPP-t, jo koncesionet e Diramës, po është pathway, position and power. Pra kështu është renditja, që shtegu që ndjek një grua për të kapur një pozicion dhe çfarë pushteti ka. Shtegu ne kemi garantuar, është kuota diskriminim pozitiv, por është një mekanizëm për të çuar gra dhe vajza në nivele më të lartë. Por, atyre duhet luftojmë, unë këto e kam edhe emisione dhe ja u këshiloj kolegeve që janë parlament, duhet luftojmë ato gra dhe vajza që kanë hyrë në parlament, apo që kanë një pozicion vendimarës, të mos jenë marioneta të kryetarëve të partive, as të subjekteve, po të bëjnë atë rol që duhet marrin fuqi për të mbështetur dhe për të lobuar, për të punuar dhe për disa gra dhe vajza që janë... Si, Moza, se ke qenë vetë atje, ku shqipjot ato? Atëhere, kjo është që gratë
mos pranojnë vetë të zgjidhen fasad. Do duhet synojmë në këtë vend, si? Që vetëm kontributi politik, profili profesional, social i një grue, dhe jo vetëm një grave, se ne po diskutojmë tu për gratë, dhe harrojmë që parlamenti është i mbushur me burrat pa aftë, të pazot, vetëm në një drejtim janë të aftë. 1974, 88 gra është numri më i lartë i grave në parlament. Po, po, fatin e tyre në e pam pastaj, se që ndodhje, dhe atyre ka që një fasad për të thënë që po zbatojmë një, po përpichemi të bëjmë barazimi disgrave dhe burave, ama fatin e atyre kemi për cilë, shumica në burë, përvesh në gjëmja oqës, apo në... Po të shikosh, se dhe numri i deputetet të asaj kohë nuk ishen 120, po ishen 210, kështu që në raport në ata një sojë, është në njëti raport dhe në të njëti rolë dhe kemi të trashguar një mentalitet maskilist, shoqëria jonë është e tillë, që për hir të përfaqësimit janë ato gra, mund të jenë, por ne të gjitha bashkë duhet luftojmë që ne të jemi për merita tona, për profilin që kemi. Cilë është modeli juaj në politikën shqiptare dhe në politikën ndërkombëtare të gruas? Politikën ndërkombëtare unë kam Merkelin, me thënë drejtën. Gjithë të përdo së Merkelin, keni po? Më shduke, më e prekshme, jo se e kemi në të PD-s, por realisht është një grua që nuk ka qenë nevoja për të në thjesht grua e hekur, nuk kemi nevoj për të pasas gratë hekur ta. Më rëdështia sa e që është minorë, është nga lindje. Ka zhvilluar vëndin e ka këthyër Gjermanin një super fuqi në Europë. Dhe duke qënë lindore, jo duke qënë lindore, ose e ardhur nga lindja, ajo arriti të bënde atë që pak lindore bëjnë, bëri katarsis me vete, për të bërë dhe përëndimore dhe për të parë hapje përëndimore. Kam dhe një të orë tjetër, vjen me një background nga shkenca egzakte. Edhe nga shtu që... Po, që dhe vajtë brifti, dhe që një gjenjere për vetën profesion të në janë... Ka edukimin e brëndësëm, ajo, sepse feja të bënë... Në Shqipërisë, ata ka menduar akoma... Që dina, kë ke model për ministra fundi këtu në Shqipëri grua politikane? Që ditërish, kur bëjmë atë mendimin rreth modelit, i gjykojmë njerëzit në ikje, ku janë larguar, dhe është pak e vështirë të shprehemi për dikë që është në pozita, që vazhdojnë ende kontributin e tim, duke dhënë ende, i gjithmoni kemi largim. Në politikën shqiptare, kam parti pare të ndryshme të gra që përfaqësojnë karaktere dhe profilet ndryshme. Kam marrë më të mira të disa prej tyre. Donte fati që në momentin që unë u përzjolla nga platforma deputeti që duam, nga disa 1600 të rinë, përzjollëm 20, në përshëndetje ishte zonja Eglantina Gjermeni dhe Vasilika Hysi. Dhe kur ti ishe që zonja largohen me dignitet, nuk përfliten, kanë dhënë kontributin e vetë si profesioniste dhe kanë bërë karrierë duke ushtrirë në kohë dhe me meritokratësi, të bënd të mendosh dhe të kuptosh që ta të pjeta nuk është se vjen direkt në nuk mërë ashenësorin. Do shkall, kryosh karakter, tja përsh kontribut, pasaj dhe pjesa largimit e zbritjes duhet tjetë po të dhika që ëmbël dhe të jeshi respektushën të tjerët. Po model ndërkomtar? Ndërkomtar, unë normalisht kam parë modele të vajzave treja, në Amerikë është Aleksandra Ocasio-Cortez, është senatore amerikane, e kam djekur atë në fushatën që ka bërë, në përfaqësimin e modelit të një vajzë e cilja vinte nga një shtresë mesme, kam gjetur vetën dhe shosi model të përngjashëm, dhe karjera e sajnë në vazhdim më bëmë më motivon. Si nuk tha një Josefina Topalli, për shumë që është firma gruaja shqiptare që ka mbajtur postin më të lartë? Ti në jadë, mesur e të ke. Po, tari, unë jam në konflikt interesi, këshu që... Jo, model mund të keshë? Model pa tjetër që e ka model. Zonjë Josefina Topalli e ka model. Edhe ka qënë edhe një, do më thënë, në periudën që unë kam qënë nënkretare përgjithë me formit nërë Partisë Demokratike, zonjë Josefina ka qënë nënkretare Partisë Demokratike. Dhe në abinte shpesh herë që kur bënim aktivitetet e strukturave paralele, të organizatave paralele, pra të forumit edhe partisë, ndodhte që në podium ishim të ullur adhe unë dhe ajo, se ishim nënkretare të strukturave paralele, pra të forumit rinor, po themi, kur bëheshin në zgjedhjet. Atere ndodhe që unë isha e ullur me të dhe me të vërtet që e admiroja për figurë në saj. Dhe kam pasur e modelin e flokve atere, njërë të erët edhe... Po, ju gratë i shikoni dhe... Dhe ishim edhe këshu unison në model flokësh. Kurse nga politika antërkomptare, unë kam zonjë Margaret Thatcher. Greta Duraku në Kukës, se e harruam të gjë, në qarkë në Kukës, gabim të, nuk je vetën.
tani ka hyrë. Po pra tani, po nuk je, nuk je, do të ke pasardhëse. Po Margaret Thatcher? Margaret Thatcher. Po nga Josefina Topalli, po edhe Margaret Thatcher kanë çik këtë. E ka, por unë Margaret Thatcher e admiroj për mënyrën e saj se si ka hyrë, si ka bërë politikë, sakrificat. Tani, kam i pyetur për idhullin tënd Josefina Topalli. Tani çik e egër ka qenë Josefina, mos themi që ka qenë e butë tani. E egër në parti. Në drejtimin e partisë. Po në parti, po në politikë, po them. Unë kam qenë strukturë paralele, pra unë kam... Në politikë, në krye të kuvendit, o... Po. Se e ka thënë vetë ajo, e kam tepruar një 2-3 herë, ka thënë. Ka pezhele që të nxirë prijasht. A e tha do të bëj lajmotivat. A e kotë nuk e bëri slogan të fushatës elektorale, në fakt. Do e bërë slogan, po... Ina, po për ty, Ina, cili është modeli në politikën shqiptare, që mund tjetë dhe i kaluar, dhe në politikën ndërkombëtare të një gruaje të suksesshme politikane? Në politikën shqiptare nuk kam një model, nuk ka ende një grua. Tani, ti e kthyer vetëm model tani, Ina. Shpresoj të kthehem me kohën, duke dhënë kontribut, po deri tani sinqerisht nuk ka një model, ndoshta edhe për shkak të gjithë problematikave që ju i keni thënë, që një grua të shkëlqente edhe të kishte mundësitë e një vendimarrje, po edhe tregonte veten në pozicionet e veta. Kurse pa dyshim në politikën ndërkombëtare është Angela Merkel, është pas një dyshim jo vetëm sepse pjesa e djatë, pjesa e trajnime me pasun që ne kemi marrë. Jo, po është arritje e jashtëzakonshme që ti të krijosh një superfuqi Gjermanin, të mbash në kohë krizash, të fitosh mandatet, iku vetë nga politika dhe ka zgjedhur të mos rikandidoj, sepse unë besoj që dhe po të rikandidon dhe do të fiton të përsëri, sepse bën gjëra, ka bërë gjëra për Gjermanin, duke u sjell, nuk ka asgjë të ngjashme me Edi Ramën dhe ndaj edhe e për numër mandatesh, Ina? As për numër mandatesh, sepse Angela Merkel i ka fituar mandatet, ka bërë dhe koalicionën dhe njerë të mëdhaja, kurse Edi Rama deri tani të paktën dy mandate i ka si rezultat i vjedhjes dhe i tjetërsimit të votave. Mandatin e parë e ka fituar falë ndimës i dhalës i janë atë kohë. Që që vetë me votë populore nuk ka fituar akoma në i mandat. E kuptova si ka përqenë opozita jote në parlamentina. Reale. Ti kur në Gjermani, nuk jo është shenja e qeverisjes. Po, si ishte kjo në fatë? Gjysma e shqiptarve, po t'i pysësh, janë duke mësuar gjermanisht për t'hikur nga këtë vënd, ata që kanë gjelë pa ikur. Unë njof edhe mosha ime, tashma është aventurë kërkosht hikësh nga këtë vënd, kam takuar njerëz që po mësojnë gjermanisht për t'ikur. Ta që takuar e t'ikë, para ditës votime, apo pas? Para dhe pas dhe gjatë... Para ditës votime, do fiton dhe për dëja dhe do mbyllësh këmë abet, do zhjive këmë abet. Nuk ishin detyrimisht votuar. Ishte e reklama. Po, sepse pretendonim të ndryshoj diçka të filloj zhvillimi për t'i mbajtur njerëzit të tu. Jo vetëm se pretendonim, po kuptonim që revolta ishe shumë e madhe. Nëse hipje në taksi, një në gjdo taksi dëgjoje, që nga titularet e institucioneve, kesh shërbimet e dedikuara, dhe në gjdo vënd tjetër që njerëzit ishin vetëm, kishin vetëm një fjalë që ishte një shfryrje, of, uf, këtu është vështirë, nuk jetohet, nuk rrihet. Pastaj, erdhi një moment që rezultati u mendua që ishin masivisht votime, në fakt nuk na dolën probleme masive të votimeve, të numrit të qytetarve, u rrit pak 4%, po jo ajo që kërkohej. Pastaj, u lexua vota dhe u kuptua që skema ishte bërë çdo ditë, pik, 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 punohej për skemën Marshall, që ta çbënim dhe të çmontonim të gjithë sistemin e besimit. Dhe inatin dhe revoltën, dhe këtë e dhanë pikërisht zgjedhjet e pushtetit lokal, që u bën pa kandidat, ku kuptua që abstenimi dhe revolta tashmë jo vetëm që duhet të pagohej, po dhe duhet të orientohej dhe duhet të ruaj.
Dhe kjo është një filozofi tjetër shumë interesante e rastit unikal të këtyre zgjedhjeve. Po kjo kërkon një emision tjetër, duke filluar që nga patronazhit, janë modeluar se gjithë ndërtimi i krahasojmë Gjermaninë, sistemi kam votuar sepse janë duke përparuar, janë mirë. Tani jemi në fund, do keni një 30 sekondë deri në 1 minutë, secila nga ju diçka për grua në politikë. Po, Moza, mund të anisesh. Atëherë, unë do doja shumë në një sistem të rregullt votimesh, sepse kështu siç është trendi i këtyre votimeve, atëherë s'kemi çfarë pretendojmë për gratë, por në një sistem të pastër, të rregullt, ku nuk tjetërsohet vota, do doja shumë që gratë shqiptare, por jo vetëm gratë, edhe burrat, të përfaqësoheshin në politikë, të hynin në parlament apo në ato vende ku merren vendimet në të mirën tonë, të përbashkët dhe të familjeve tona, të ishin si rezultat i kontributeve që kanë, kontributeve politike, të profilit tyre profesional, dhe jo t'ju jepet një pozicion qyll. As kusht mos e marri, as pse është grua, as pse është burr, ta marri qyll në pozicion, por për vlerat që ka. Kledina? Pa. Duke qenë se dhe tema e ditës sot me ishin gratë në zgjedhjet e vitit 2021, doja t'i thoja të gjithë vajzave, që janë të reja në mosh, ashtu si që temë shoqeve të mia, që disa prej tyre janë mendjen dritur dhe jam shumë me krenari që i kam pranë, të jam mos të limitoni, ta shini veten dhe kryeministra dhe presidentet vëndit, nuk ka limit, nuk ka të bëj që jem mashkull apo fem. Kryeministra se shkojnë do të ta, se sa tjetë dhja ma se shkojnë do të ta. Nuk po them të afërt në ko, por duke investuar të kuptoj, sa e kjeri e tira. E mendova këtë dhe që do më thoje, por unë dua që në gjithje gjatësin time të shot ditën që këtë vënd të lidit nga një grua. Se ka rritur Amerika, Kledina. Nuk, Amerika nuk është njësi matëse për gjë gjë. Mund të arri Shqipëria, pse jo. Njësia më e mirë matëse. Dakor, po ne mund... 26 president, asnjë i grua. Le ti prishim me ato pritshmërit, le të realizohet. Jo, ti mund të thoshë Kosova. Kosovën, pa tjera, ajo nuk mund të anashkaloj. Kemi Kosovën? Dyer. Shembull në gjithçka. Mendoj që gjithë vajzat dhe grat nuk duhet vënë limite dhe përfaqësimi në zgjedhje, i gjithë të simbolikave. Si personazh politik. I kemi dhe midis nesh. Shumë interesant Kosovarët. Po, janë në midis nesh, gjosa, nuk është janë vetëm në Kosovë. Po t'i japim kra. Dhe femrat, mos sulmojmë femrat. Dhe, që jenë kra. Femrat, mos sulmojmë femrat. Bravo. Bravo. Dhe t'i japim kra, do këtë dhe vjollësa në Shqipëri. Nuk ka gratë të pazonjat, apo pa meritokraci. Po, dhe jata. Do të thoja që të mos intimidohet femra, që ka inisiativën për të marrë me politikë. Sepse edhe profesoresha pati me të vërtet atë vërejtjen e saj që në çdo shfaqe ose në çdo reklam ose në çdo postim që mund të bënim ne në rrjetet sociale, fillorin sulmet, anatemime... Sepse e kanë më të letë në jadat, sulmojët femra. Jo, po një njeri që sulmon femrën, ose një individ në Facebook, ose diku që sulmon femrën, duhet këtë parasysh që kjo femrë, përveç se një përfaqësuese politike, është nën, është grua, është motër, dhe kanë ka mbrapa edhe një familje, e cila intimidohet bashkë me figurën e gruas, e para. E dyta është e vërtet dhe ajo që tha Goca, që femra duhet të kenë një unison me njëra tjetërën. Ina, për të mbyllur 30 sekonda. 30 sekonda do të shfrytëzoj për të bërë thirrje çdo gruaje që të mos ndalet, të kërkoj gjithmonë më të mirën, të japi vetes mundësi, shanse për të realizuar atë që ka ëndër, për të realizuar atë që mendon se mund të bëj më mirë, mos të intimidohet nga askush, mund t'ja dali dhe është jam dakord me parafolset që ne duhet jemi kra për njëra tjetërën. Gratë duhet pa tjetër të advokojnë për gratë, të ndimojnë gratë, të bëhen shpatulla për njëra tjetërën në mënyrë të tilë që të arrim më të mirën për veten tonë, për shoqërinë dhe për këdo që do ketë mundësi të marrim më shumë nga shërbimet që ofrojnë gratë, nga kapacitetet intelektuale që kanë gratë, por mbi të gjitha nga natyra njerëzore që i vjen nga mëmësia gruas, e cila do të zbusi jashtëzakonisht shoqërinë njerëzore, jo vetëm politikën, dhe do t'i bëjë mirë njerëzimit në përgjithësi, jo vetëm shoqërisë shqiptare. Ina, të falenderoj për këto fjalë, po edhe për prezencën sot në emision. Do kemi një rastet të tjera. Faleminderit shumë, ishte shumë nice. Zysh Nora, se më pëlqeu shumë që thri profesorë. Mund ta them dhe unë një fjalë?
Po e thot, po mund ta thosh, po ke jemi këtu. Nuk e thash. Jo, e thot. Jo. E filloi nga Monza. Dhe mesazhi atëre, atëre vetëm një fjalë. Ja ngritur flamurt kuq, andaj. Çuna dhe burra, fjala është për ju. Nëse doni të jeni burra të vërtet dhe çuna të vërtet, duajini grat, mbështetini ato, se grat janë e ardhmja e shekullit të ri. Faleminderit Landi që na Ramani që u bë si të marrësi sot. Faleminderit. Faleminderit që ishit, faleminderit. Të nderuar televizionistë, ky është emisioni për sot. Sërish nesër shihemi 20:30 nga ora 9 Qafoku. Natë mirë.